Krishtlindjet dhe Viti i Ri janë në Prag dhe atmosfera e festave ka filluar të ndihet kudo. Shumë qytete kanë ndriçuar sheshat qendrore dhe rrugët, ndërkohë që për voglushët, plaku i Krishtlindjeve duket se ka ardhur më shpejt nga sa e prisnin. Në sheshin para bashkisë së Durrësit është vendosur pema e Vitit të Ri, 4 metra e lartë dhe janë improvisuar parqe me dëbor për fëmijët. Ata i gëzojnë dëborës, edhe pse ajo nuk është e vërtetë. Më shumë pëlqejnë në skuma. Skuma dhe dritat. Me zi prestike të bashkia. Si vjet ka qenë gjurë dhe qantë. Shumë e bukur. Në Korç, rreth 300.000 drita dekorative kanë ndriçuar bulevardet dhe sheshet kryesore. Dy pemë krishtlindjesh rreth 17 metra të larta janë vendosur në dy prej qendrave të qytetit. Edhe pse është bërë traditë, qytetarët thonë se atmosfera nuk ndryshon shumë nga vitet e kaluara. Ndonjë ndryshim të madh nuk shikoj që vjet. Po thuaj se ajo. Atmosferë festive s'ka, përkundër më duken qyteti i vdekur. Hyrja e qytetit të Fierit është ndriçuar me 4.000 llampa, ndërsa në qendër është ngritur një pemë 20 metra e lartë. Këtë vit më neglizhent kanë qenë privatët, të cilët duket se kanë lënë pas dore zbukurimin e vitrinave. Edhe qytetet e tjera si Elbasani, Lushnja e Vlora kanë vendosur dekorin e festave të fund vitit, të cilat do të kulmojnë në natën magjike të ndrimit të viteve.